Rruga e Kombit nga data 17 shtator do të kalohet në pagesë, banorët e Kukësit do të kenë tarif kalimi 100 lekë dhe 3 kategoritë të tjera do të përfitojnë ulje. 40% e prokurorëve dhe gjyqtarëve që kaluan vetting janë skualifikuar për shkak të pasurisë, KPK përshpejton procesin. Papa Francesku shpreh kundër abortit të fëmijëve me probleme, i konsideron sjellje raciste si në luftën e dytë botërore, kërkon edhe ruajtjen e familjes tradicionale. Argentina zhgënjeu në ndeshjen e parë të botrorit teksa nuk shkoi më shumë se barazimi 1-1 ndaj Islandës, ylli botror Leo Messi u mbet penalltin. Aktorët sërish në protestë në mbrojtje të teatrit, reagon Velia i për ndërtesën e re, eliminohen Cicmicet pas pak me Elsa Demon për të folur mbi kërkesat. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vjoj menjëherë me zhvillimet kryesore. Bilanci i vendimeve të KPK-s për 4 muaj duket se ka kaluar në favor të subjekteve që e kanë konfirmuar qëndrimin në detyrë. Deri tani 8 gjyqtarë dhe prokuror, kryesisht edhe kandidatët e organeve të reja KLG, KLP dhe KED, janë rikonfirmuar në detyrë, ndërsa janë rrëzuar 5 gjyqtarë dhe prokuror të cilët nuk kanë justifikuar dot pasurinë. Për 4 muaj, Komisioni i Vettingut ka thirrur në seanca dëgjimore 14 prokurorë gjyqtarë, nga të cilët 8 kanë kaluar me sukses, duke u rikonfirmuar në detyrë. 5 janë rrëzuar, ndërsa për një vendimi pritet të shpallet në datën 20 qershor. 5 subjekte të cilët nuk kanë mundur dot të kalojnë fazën e parë të verifikimit dhe automatikisht janë pezulluar nga detyra, janë kryesisht anëtarë të gjykatës kushtetuese, si dhe kandidatët për KLG dhe KLP. Si pari i rrëzimeve nisi me anëtarin e gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Më pas vjoj me kolegët e tij Altina Xhoxha dhe Fatmir Hoxha. Të njëjtin fat e kanë patur dhe 2 kandidatët për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, Besanik Hasani dhe Besim Trezhnjeva, ndërsa kanë kaluar testin dhe janë rikonfirmuar në detyrë 2 anëtarë të gjykatës kushtetuese, Vitori Tusha dhe Bashkim Dedja, prokurori i apelit dhe njëkohësisht anëtarja e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi Fatjona Memçaj, anëtari i gjykatës së lartë Edmondi Slamaj, prokurori Dritan Prençi, njëkohësisht kandidat për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, prokurori Anila Leka, edhe kjo kandidate për në KLP, si dhe gjyqtarët Maqera Sheu dhe Manjola Xhaxho, kandidate për në Këshillin e Lartë gjyqësor. Komisioni pritet të shpallë vendimin për prokurorin e apelit Gentian Trenova, i cili është njëkohësisht dhe një nga anëtarët e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi. Pothuajse për të gjithë subjektet, komponenti kryesor që kanë ndikuar në konfirmimin apo jo në detyrë ka qenë pasuria. Megjithëse shumë prej tyre kishin zgjedhur të mos ishin të martuar ligjërisht, por në bashkëtesa gati 20 vjeçare me partnerët e tyre, sërish kjo nuk ka ndihmuar për të justifikuar shumë prej të ardhurave. Një tjetër dukuri në të ardhurat e këtyre të deklaruara kanë qenë dhuratat apo juhat e marra nga të afërmit, të cilat në shumë raste janë në vlerë të konsiderueshme, po të pashoqëruara me kontrata ligjore për t'i provuar. Po pavarësisht vendimeve të dhëna jo në favor të tyre, të 5 gjyqtarët dhe prokurorët të rrëzuar kanë vijuar betejën ligjore, duke u drejtuar kolegjit të posaçëm të apelimit, i cili do të marrë një vendim final si shkalla më e lartë e vettingut, dhe nëse dhe këtu nuk do të gjejnë të drejtën e pretenduar, atëherë i vetmi institucion që u ngelet është Gjykata Europiane për të Drejtat e Njerëzit. Tarifa për rrugën e Kombit do të rinisë në 17 shtator. Burime nga grupi negociator ndërministror bëjnë me dije se banorët e Kukësit edhe transportin publik, tarifa do të jetë 100 lekë, ndërsa për frekuentuesit e shpesh do të ketë ulje nga 10% deri në 40% dhe në varësi të numrit të kalimeve brenda muajit. Pagesa në rrugën e Kombit do të rinisë në 17 shtator. Burime nga grupi negociator ndërministror bëjnë me dije se mes përfaqësuesve të qeverisë dhe koncesionarit është arritur marrëveshja për kategoritë që do të përfitojnë ulje në krahasim me vendimin fillestar, duke mos ndryshuar pagesën baze e cila mbetet 5 euro. Banorët e qarkut Kukës dhe për 11 linja të transportit publik, tarifa do të jetë 100 lekë për një kalim, edhe për përdëruesit e shpeshtë është vendosur ulje e tarifës, e cila do të prologaritet në bazë të lëvizjeve që do të kryen në një muaj. Sa më shumë të udhëtojë një qytetar apo një biznes, aq më shumë ulje përfiton, e cila varion nga 10% për rastet kur një automjet kalon nga 10 deri në 30 herë në muaj, duke vazhduar zbritja deri në 40%. Tarifa e kalimit në rrugën Durrës-Kukës u vendos për herë të parë në fillim të muajit prill në masën 5 euro për një kalim, ose 10 euro vajtje ardhje. Kjo pagesë u kundërshtua nga banorët, për të cilët në kontratën e koncesionit parashikoi që do të kishte lehtësira, por vetëm 6 muaj pas hyrjes në fuqi të taksës, derisa të identifikoheshin përdëruesit.
Kjo çoi në protestën e banorëve të Kukësit, të cilët 2 ditë pas vendosjes së taksës dogjën pikën e kalimit me pagesë. Vendosja e tarifës u shtyp pas sezonit turistik edhe si pasojë e kërkesës së bërë nga bizneset kosovare dhe përfaqësuesit e qeverisë në mënyrë që të mos rezultonte një barr më tepër për pushuesit që vinë nga Kosova. Nga Praga, ku ishte i ftuar në një konferencë ndërkombëtare të arkitektëve dhe urbanistëve, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ka folur për projektin e teatrit të ri. Ai ka thënë se është optimist pas dëgjesës me artistët, ku diskutimi la mnjan mëritë e vjetra dhe ofroi alternativa në lidhje me projektin. Sheshi Skënderbej, pazari i ri, bulevardi i ri, por edhe transformimi që ka pësuar kryeqytetin në këto 3 vite, i siguroi Tiranës ftesën në një prej konferencave më të rëndësishme të arkitektëve dhe urbanistëve, e cila u zhvillua në Prag të Republikës Çeke. Kryebashkiaku Erion Velia i cilësoi si tepër pozitive vlerësimet që vinë për Tiranën, në një kohë kur në kryeqytet po zhvillohen dëgjesa me artistët për çështjen e godinës së teatrit kombëtar. Ai u shpreh me respekt e mirënjohje për artistët, si dhe nënvizoi se me pak dashamirësi mes njëri tjetrit mund të bëhen gjëra të mrekullueshme. Vjen mirë që gjithë ky vlerësim për Tiranën dhe për mënyrën se zgjalluar qyteti vjen pas diskutimeve që kemi filluar dhe me artistët për teatr. Unë jam i bindur që nëse ne me të njëjtën dashamirësi që po na sheh bota dhe që po na fton çdo javë të tregojmë këtë histori transformimi, ndërkohë që javën tjetër presim rezultatin e çmimit për sheshin Skënderbej, po të kishim dhe këtë dashamirësi për njëri tjetrin, që ndajmë një qytet, një hapësirë ku kemi lidhur jetën, unë besoj që ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kreu i Bashkisë shtoi se ndihet i inkurajuar nga dëgjesa e zhvilluar para 2 ditëve me komunitetin e aktorëve dhe regjisorëve për çështjen e teatrit kombëtar, si një mënyrë për të shfrytëzuar shansin historik për t'i dhënë Tiranës një teatr të ri dinjitoz edhe për gjeneratën tjetër. Ndaj jam shumë i inkurajuar nga dëgjesa që patëm me aktorët, sepse patëm një ulje tensionit, la më njanë, mëritë e vjetra, filluam një faqe të re të diskutimit dhe nëse me këtë mirësi mendojmë se si do shfrytëzojmë një shans fantastik për t'i dhënë Tiranës një teatr të ri, duke lënë më njanë cicmicet, por duke menduar të mirën e përbashkët, që mbas 20-30 vitesh t'jemi krenar që në momentin që i kishim vendimarrjet në dorë, morëm një vendim të drejtë për ta modernizuar qytetin, siç po bëjmë dhe në fusha të tjera. Velia i tha se Tirana vazhdon që të jetë një shembull fantastik në Europë, ku po vlerësohet më shumë prej nismave të saj të transformimit. Prag në forumin e arkitektëve të urbanistëve Resite, patëm një mundësi për të folur për transformimin e Tiranës, si kthehet një kryeqytet nga një version i Koreas Veriut në Europë në një qytet që sot gëlon, që ka jetë, që ka energji, ku ekonomia po lulëzon, po dhe ku ka një pasuri të madhe artistike dhe kulturore. Ai siguroi se siç qytetarët kanë përqafuar modernizimin si nisma për biçikletat mobike, sheshin Skënderbej dhe pazarin e ri, e njëjta gjë do të ndodhe edhe me teatrin edhe me shumë projekte të tjera. Por një tjetër protest po zhvillohet për teatrin kombëtar. Ne do të zhvendosemi aty me pamje direkte ku ndodhet edhe kolegja jon Elsa Demo, cilën e përshëndes. Elsa, çfarë po ndodh? Kryebashkiaku Velia pretendon se ka një parafrim të mendimeve. Sa e vërtetë është kjo? Jo, absolutisht e vërtet. Prandaj jemi këtu në protest. Prandaj janë në protest dhe ne bashkë me ta duke ndjekur për gati çdo natë. Kjo është nata e dytë që në skenën e instaluar në oborin e teatrit kombëtar, të gjithë qytetarët, ka më shumë qytetarë se sa herët e tjera dhe më pak artistë, dhe kjo është një shenjë mirë, konsiderohet një shenjë mirë nga organizatorët Aleanca për mbrojtjen e teatrit, që qytetarët po bashkohen pikërisht kundër çfarëdo lloj ligji, çfarëdo lloj projekt ligji, kundër çfarëdo lloj vendimi për të shembur teatrin kombëtar dhe për ta kthyer në një zonë të zhvillimit urban, kryesisht me kulla. E qartë, çfarë mesazhe kanë përcjell aktorët dhe pjesëmarrësit e tjerë në protest? E reja që kemi sot, informacioni i ri që kemi sot, është që në rast se qeveria nuk do të ketë tërheqje nga projekt ligji për ndërtimin në këtë zonë, ata do të intensifikojnë protestat pranë Kuvendit të Shqipërisë dhe Ministrisë së Kulturës. Pra do të ketë protesta për paralizim dhe kanë paralajmëruar për protesta shumë më të forta. Në rast se sot qytetarët po kalojnë një kohë mjaft të bukur këtu tani, duke dëgjuar këngë patriotike, duke dëgjuar këngë qytetare, duke dëgjuar këngë nga të gjitha trevat të Shqipërisë, edhe nga Kosova, duke dëgjuar recitime, duke dëgjuar pjesë të zgjedhura, duke parë edhe performanca. Ky është mesazhi që ata po
po marrin sepse gjitha kjo po bëhet që kjo hapësirë të mbrohet. Dhe për të gjitha komentet që janë bërë në këto 2-3 ditë pas dëgjesës që ka pasur kryetari i bashkisë me artistët, mesazhi më i fundit është ky. Nuk mund të quhen dëgjesa më publike me qytetar apo me artistë në rast se ato zhvillohen në kullat e oligarkëve, ashtu sikurse pretendojnë artistët që ishte dhe dëgjesa e fundit e transmetuar live pothuajse nga të gjitha televizionet. Dhe një koment tjetër që ata kanë bërë në këtë skenë ishte që nuk janë të përçarë, nuk kanë përdorur asnjë gjuhë raciste ndaj kolegëve të tyre që mendojnë ndryshe, por kanë mbajtur një qëndrim të prerë ndaj atyre personave të cilët nuk kanë qenë koherent gjatë gjithë kësaj periudhe të protestave në teatrin kombëtar. Pra, duke qenë protestues në fillim dhe duke ndryshuar qëndrimin e tyre gjatë rrugës. Pak a shumë këto janë thënë. Është kthyer në një hapësirë reflektimi me shumë dashuri dhe shumë e këndshme. Ka edhe shumë fëmijë këtu. Është atmosfera shumë e ngrohtë. Kaq mund të themi tani për tani. E qartë, Elsa, unë falenderoj. Patjetër që do të vijoj nesër, pas nesër e kështu me radhë. E qartë, falenderoj Elsa, ndërkohë njoftoj edhe shikuesit se pas pak do të kemi të ftuar në studio edhe një nga organizatorët e protestave, profesoren Taulanda Jupi. Ndërkaq që deri atëherë ecim me edicionin informativ, Papa Francesku, ati i shenjtë, ka bërë thirrje sot që të mos lejohet aborti i fëmijëve me probleme. Sipas tij, një veprim i tillë është racizëm dhe i ngjashëm mes pastrimi në luftën e dytë botërore. Po ashtu Papa Francesku ka bërë thirrje për ruajtjen e familjes tradicionale. Abortimi i foshnjave të sëmura është racizëm, kështu shprehur sot ati i shenjtë gjatë takimit të zhvilluar në Vatikan me një delegacion të organizatës kombëtare Forumi i Familjes. Në mbrojtje të argumentit të tij, Papa Francesku në fjalën e mbajtur para prindërve dhe përfaqësuesve të shoqatës italiane ka sjellë në vëmendje dhe veprimet në luftën e dytë botërore. Në shekullin e shkuar gjithë bota skandalizohej për atë çka bënin racistët për të kuruar pastërtinë e racës. Sot bëjmë të njëjtën gjë, por me doreza të bardha. Është e modës, e zakonshme. Kur në shtatzani shihet se fëmia nuk është mirë apo do të lindë me diçka që s'pëlqejë, atëherë gjëja e parë që bëhet është ta heqim. Kjo është vrasje e fëmijëve. Për të patur një të qetë eliminohet një i pafajshëm. Prindrit kanë përgjegjësi në shoqëri në zgjedhjet që bëjnë edhe ndaj abortit selektiv. Duke folur mbi modernizimin e shoqërisë, Papa Francesku kundërshtoi edhe një herë lidhjen martesore mes personave të njëjtës gjini. Sot është pak e dhimbshme të thuhet se familja është e larmishme, kemi tipe të ndryshme familjesh. E është e vërtetë se fjala familje është e ngjashme me to. Kemi familje të yjeve, familje të pemëve, familje të kafshëve. Por familja si imazhi i Zotit është vetëm një, burr e grua. Por fjalët e Papa Franceskut kanë tërhequr vëmendjen edhe ndaj një tjetër fenomeni që shqetësoi sot shoqërinë moderne, numri i ulët i lindjeve dhe mungesa e dëshirës së çifteve të reja për të patur fëmijë. Franca do të pranojë një pjesë të emigrantëve që ndodheshin në bordin e anijes Aquarius, e cila u refuzua nga Italia dhe u pranua nga Spanja. Parisi zyrtar ka njoftuar se çdo emigrant që do të kërkojë kalimin në territorin francez do t'i mundsohet diçka e tillë. Ndërkaq mbetet shihet se çfarë qëndrimi do të mbajnë në muajt në vijim liderët evropian, një kohë kur presidenti Macron e pranon se sistemi aktual i menaxhimit të krizës së emigrantëve ka nevojë për të reformuar. Pas debateve të ashpra mbi mospranimin e emigrantëve të anijes Aquarius nga Italia, Franca ka bërë të ditur se do të pranojë një pjesë të refugjatëve duke u solidarizuar me Spanjën, e cila pranoi ankorimin e tyre në brigjet e Valencias. Lajmi është konfirmuar nga qeveria spanjolle, e cila sqaroi se çdo emigrant që do të shpreh vullnetin për të kërkuar azil në vendin fqinj, do t'i mundsohet diçka e tillë në bazë të një marrëveshjeje. Ndërkaq Italia dhe kryeministri Giuseppe Conte vijojnë të mbeten kritik kundrejt vendeve të Bashkimit Evropian. Shefi ekzekutivit i qëndron mendimit se është e padrejtë që qeveria e drejtuar prej tij të marrë mbi shpinë barrën e çdo emigranti që shkel në Europë. Ai kërkon më shumë bashkëpunim për të ndarë në mënyrë proporcionale përgjegjësitë për këtë çështje. Ndërkaq, në takimin e mbajtur të premten edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron e pranoi se sistemi aktual për menaxhimin e krizës së azilkërkuesve ka nevojë për reformim të thellë. Gjithashtu, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini në projekt buxhetin për 7 vitet e ardhshme në Union kërkon trefishin e fondeve për të shtuar kapacitetet logjistike. Mbetet për t'u parë se cila do të jetë qasja e Brukselit përballë kësaj situate, në kushtet kur shumë vende kanë nisur të propozojnë zgjidhje të ndryshme mbi gjendjen e krijuar.
Ndërkohë Greqia dhe Maqedonia janë në prag të firmosjes së një marrëveshje historike duke pranuar emrin Maqedonia e Veriut. Megjithatë, polemikat dhe përplasjet nuk kanë munguar si në Athinë, ashtu edhe në Shkup. Ne do të zhvendosim fakt me pamje direkte nga kryeqyteti grek, aty ku është kolegu Robert Goro, cilin e përshëndes. Robert, është parashikuar edhe firmosja e marrëveshjes. Ndërkaq, si kanë qenë marrëdhëniet në qarqet politike greka? Ka patur tension dhe sa janë shanset që të mbështetet ky akord? Në fakt, Zoe, dhe në këto momente i po flasim në parlamentin grek, vazhdon debati me mocionin e mosbesimit që partia më e madhe opozitare ka paraqitur ndaj qeverisë së kryeministrit të Cipras. Gjithsesi në fund të ditës mendohet se vocioni i mosbesimit do të rrëzohet përderisa majoranca për 154 deputetësh e kabinetit drejtuar nga Alexis Tsipras do të bëjë të mundur rrëzimin e këtij mocioni. Gjithsesi, ajo që mbetet një plagë, do të thoya, për kryeministin grek është fakti se partneri i tij në koalicionin qeveritar, Panos Kamenos, i grekëve të pavarur, ka deklaruar edhe një herë sot se deputetët e tij nuk kanë për të votuar marrëveshjen kur ajo të vinë në parlament, dhe kjo pritet që të ndodhi në qoftë se çdo gjë shkon mirë në anën tjetër të kufirit, pritet që kjo marrëveshje ngri parlamentin grek diku pas 6 muajsh. Gjithsesi, kryeministri grek menjëherë pas marrjes së votbesimit nga deputetët e vet, do të përgatitet për të udhëtuar për në liçenin e Prespës, ku do të mri nesër para dite. Siç edhe ti, nesër do të më shkruhet marrëveshja historike ndërmjet Athinës dhe Shkupit, që jep fund një kontesti të paktën 25 vjeçar, dhe gjithsesi hap një perspektivë të re të pakët për marrëdhënien ndërmjet këtyre dy vendeve. Marrëveshja do të shkruhet nga dy ministrat e jashtëm në prani edhe të dy kryeministrave Tsipras dhe Zaev, ndërkohë që në Prespë do të ndodhen edhe shefja e përfaqësuesja e lartë e politikës jashtme Federica Mogherini, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn, por edhe një përfaqësuese e sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara. Marrëveshja menjëherë pasi do shkruhet nga dy ministrat e jashtëm, do të shkruhet edhe nga negociatori i OKP-s Matthew Nimitz, dhe pastaj të dy delegacionet do të kalojnë në pjesën maqedonase të liçenit të Ohrit për të festuar pra në çlimin e kësaj marrëveshje. Për ta mbyllur, le të them që atmosfera e zjarrt nuk ka qenë vetëm në parlament, por edhe jashtë parlamentit, kur pas gjatë gjithë ditës protesta nga grupe jo dhe fort të nda, që vërteta, po cilët në një moment saktuar tentuan që në gjithë shkallët e parlamentit dhe të futeshin brenda, policia përdori gaz lotësielës duke i shpërndar, dhe kjo, si me thënë, ishte një lloj benzine që u zjarrit të debatit që po zhvilloi brenda në parlament. Gjithsesi, ajo që mbetet nga gjithë kjo ditë e sotme është që Alexis Tsipras do ta fitojë mocionin e mosbesimit, por marrëveshja si marrëveshja nuk pritet që të ketë mbështetje mbar popullore, pasi dhe atmosfera është acaruar jashtëzakonisht gjatë këtyre 6 muajve, dhe prandaj është krijuar një majorancë e madhe kundër. Megjithatë, Tsipras vazhdon të mbetet optimist se kur marrëveshja vinë në parlament do të ratifikohet edhe nga parlamenti grek dhe gjithçka do të shkojë në drejtimin e duhur. E qartë, Robert, falenderoj për raportimin, janë zhvillime interesante, kështu që të presim çfarë do të ndodhë. Falenderoj edhe një herë. Shikues nderuar, ndërkaq që ne kthehemi në vendin tonë, mëngjesin e së hënës rinisim punimet për gjatë autostradës Tiranë-Durrës. Autoriteti rrugor shqiptar dhe policia e qarkullimit rrugor bëjnë me dije se trafiku do të devijohet në kryqëzimin e Maminasit dhe parashikohet që punimet në këtë segment të përfundojnë ditën e njëjtë. Riparimi i autostradës Tiranë-Durrës do të rinisë të hënën në orën 6 të mëngjesit, ndërsa trafiku do të devijohet në segmentin Mamina-Sukth. Ky është segmenti i tretë ku po ndërhyet për të rregulluar pjesët e dëmtuara, ndërsa Autoriteti Rrugor Shqiptar dhe Policia e Qarkullimit Rrugor kërkojnë mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e drejtuesve të mjeteve gjatë procesit të ndërhyrjes në këtë aks rrugor, si dhe respektimin në mënyrë rigoroze të sinjalistikës provizore. Të gjitha automjetet që do të udhëtojnë nga Tirana në Durrës do të duhet të devijojnë trafikun në kryqëzimin e Maminasit në drejtim të rrugës dytësore. Qytetarët që do të lëvizin nga Tirana në drejtim të Durrësit duhet të futen në nën kalimin e Maminasit dhe të vazhdojnë në rrugën dytësore deri në kryqëzimin e Sukthit dhe në vazhdim mund të dalin përsëri në autostradë ose të vijojnë në rrugën dytësore. Ndërkohë, autoritetet këshillojnë që mjetet e transportit të rëndë që udhëtojnë nga fushkruja në drejtim të Durrësit
të kthehen në rrugën dytësore në Vorë duke përdorur nënkalimin e rrugës së re. Ndërhyrja në këtë segment parashikohet të zgjasë deri ditën e njëjtë, ndërsa i gjithë riparimi i autostradës parashikohet të përfundojë në fund të muajit qershor. Përfundimi i muajit të shenjtë të Ramazanit po shoqërohet në fakt me një rritje të numrit të shtetasve kosovar që hyjnë në Shqipëri për pushime. Fluksi në pikën kufitare të Morinit u shoqërua me shtim të personelit dhe sporteleve, por sërish pushuesit nga Kosova folën për vonesën dhe kërkuan marrjen e masave në vazhdimsi. Përfundimi i muajit të Ramazanit ka shtuar ndjeshëm fluksin e lëvizjes në pikën e kalimit kufitar të Morinit në Kukës. Sipas të dhënave të policisë së kufirit, 3300 shtetas me më shumë se 640 automjete hyn nga Kosova në Shqipëri deri në orën 10:30 minuta të paradites së të shtunës. Fluksi më i lartë u regjistrua në orët e para të mëngjesit. Për të menaxhuar fluksin, pranë pikës së kalimit kufitar u punua me 5 sportele, por turistët folën për vonesa dhe pritje deri në 20 minuta për procedurat. Pas gjitha gjasa kur s'po ka kjerë shumë, ma shumë po presim. Kur ka kjerë ma tepër, ma shumë, kur ka do më një lëshojnë me një farforme ma shpejt, në veç 20 minuta që të jemi të prit. Ndërsa fluksi lëvizjes pritet të rritet në ditët në vijim, pushuesit kosovar kërkojnë thjeshtim procedurash dhe eliminim të pritjes në kufi. Kjo një farë maltretimi, shqiptarë me prit 2 orë, 1 orë gjysore pa lidhje. Benda që duhet miren masa që sa më shpejt të lëvizin qytetarët. Pjesa më e madhe kishin si destinacion qytetet bregdetare për pushimin e fundjavës, ndërsa të tjerë vizita tek miq e familjar për festën e Fitër Bajramit. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim me banorë të Lurës, ku ka prezantuar projektin për zhvillimin e kësaj zone. Kryeministri tha se me ndërtimin e rrugës do të ketë një rritje edhe të turizmit. Kryeministri Edi Rama në një bashkëbisedim me banorë të Lurës në Dibër premtoi investime për këtë zonë, për ta kthyer në një destinacion turistik ku infrastruktura deri më sot e ka penguar. Rama premtoi ndërtimin e rrugës, ndërsa inkurajoi banorët të investohen në agroturizëm. Mundësia për dalë nga këtu në treg është minimale, për mos thënë nuk ekziston. Po ka një mundësi tjetër për ta bërë tregun të vi këtu. Dhe jo tregun e domateve dhe patateve, po tregun e turizmit. Ka një mundësi tjetër për t'i bërë njerëzit vinë nga Tirana, nga gjithë Shqipëria dhe nga Europa këtu. Rama u ndal dhe tek nisja e punimeve për rrugën e Arbrit, ndërsa tha se qarku Dibër është një nga qarqet ku qeveria ka planifikuar të investojë një shumë të konsiderueshme parash nga buxheti i shtetit. Nëse ne nuk do kishim shlyer 700 ca milion dollar borxhe, sigurisht do kishim bërë dhe rrugën e Lurës. Pra, 4 vjet ishin për të dalë dhe për të nxjerrë kokën mbi ujë. Tani kemi më shumë mundësi. Tani kemi mundësi që jo vetëm rrugën e Arbrit ta fillojmë dhe përfundojmë, por edhe disa rrugë tjera kryesore kombëtare, por edhe një sër rrugësh me rëndësi të madhe për ekonominë, siç është dhe rruga e Lurës. Gjatë bashkëbisedimit të kryeministrit me banorët e Lurës nuk munguan dhe batutat. Kush ka ardhur me çeu? Inshallah ndryshe. Inshallah do shkojë ndryshe puna ime. Dje si e kishe situatën me skedinën apo? Jepja që kepe. Hajde. I bën online dhe ato e diun. Tani çfarë do nga unë? Do punë shteti nga unë? Po punë shteti besoj se këtu ka që janë në shkollët mesme dhe janë punësuar. Japin mësim në shkollët mesme, edhe unë që kam mbaruar shkollën me sakrifica, mu nuk mu afrohet asnjë gjë. 6 muajt e parë të 2018-s, mediat kanë raportuar për 6 gra të vrara. Për të sensibilizuar opinionin publik ndaj fenomenit të femicidit student, aktivistë organizuan protest në mesazhet se dhuna s'ka justifikim. Një protest për dhunën, për gratë dhe vajzat të vrara në vendin tonë. Diskriminimin, objektifikimin, vrasjen e vajzave dhe grave e romantizojnë dhe justifikojnë. U organizua nga 3 studentë të Fakultetit të Shkencave Sociale, me një pjesëmarrës të pak në numër, por me mesazhe të forta për institucionet që sipas tyre nuk ekzistojnë. Unë jam Entenela dhe bashkë me 2 studentë të tjerë morëm nismën për të organizuar një protestë duke marrë shkas që
kishim 2 ngjarje brenda ditës, të cilat ishin tronditse. Ishte merrnin parasysh që pjesëmarrja do ishte e vogël, ne jemi të shoqërisë civile, nuk na lidh as me organizata as gjë tjetër, thjesht dëshira e mirë për të thënë që ky fenomen quhet femicid, nuk ka dashuri në këtë mes, media po romantizon tepër aktin e djalit. Protest për Gjulita Çunin, Angela Meçanin, Adriana Shaullin e djetra gra të cilat kanë humbur jetën. Një çifte, një pistolet e të na qellojnë e na Historitë e dhunës fatkisisht janë të shumta. Alexandra Lewis, australiane që jeton prej disa vitesh në Shqipëri, rrëfeu historinë e keqtrajtimit të saj. Certainly the police reaction that I dealt with was really awful. Mënyra se si reagoi policia ndaj denoncimit tim ishte e neveritshme. Ndërkohë që unë tregoja historinë time të dhunës, polici që merrej me çështjen më ftoi të dilnim bashk. U përpoqja me orë ta bindja për atë që më kishte ndodhur dhe ai, personi që më dhunoi mua, kaloi vetëm një natë në burg. Ndryshimet ligjore, hapat pozitiv të marrë në këtë drejtim nuk kanë përmirësuar situatën. Ne kemi bërë ndryshime kolosale në këtë gjë, dhe kjo është një hap shumë para se ligji ndryshon. Të paktën në numër, por në protestë ishin dhe meshkuj. Në fakt, sensibilizimi duhet të nisë nga